rikthyer në këtë pjesë do të kemi të ftuar në studio një çift mjaft simpatik, të cilët në fakt duke sigurisht të gjithë i kemi ndjekur vazhdimisht me për historinë e tyre të dashurisë, që nga momenti i njohjes kanë qenë këtu në program e kanë rrëfyer në fakt se si janë njohur, gjatë gjithë kohës prezente në media sociale me video gazmore që realizojnë, jo vetëm ata, por edhe një person i tretë. Unë s'po dua ta zbuloj tani sepse dua ta lë pak më pas. Janë një çift shumë simpatik. Ajo që ka ndodhur është që si vjet gjatë verës, ata kanë vendosur pra ta bëjnë, ta zyrtarizojnë edhe lidhjen e tyre. Bëhet fjala pikërisht për gazetaren e programit të emisionit Investigativ Stop, Clinton Zeqiraj, dhe modelen bukuroshe nga Bielorusia, Ekaterina Dubenik. Ata janë një çift shumë i dashuruar, jetojnë tashmë bashkë në Shqipëri. Ekaterina ka vendosur të pasi rrëmbeu zemrën Clintonit, vendosi të zhvendosej këtu dhe prekohësh tashmë ju e dini që ata jetojnë së bashku. Këtë verë Clintoni vendosi t'i propozoj, pra mori kurajo, na nuk e di se që e ka bërë të priste ka gjatë, por që i propozoi Ekaterinës. Ka qenë një video shumë e bukur e cila është bërë virale gjatë kësaj vere, tepër romantike, dhe ne pikërisht do t'i kemi ata të dy sot në studio për t'na treguar për këtë moment dhe cilat janë planet e tyre së ardhmes që kanë përpara. Pra si do të vazhdoj më pas kjo histori, planet konkrete të lidhjes së tyre të bukur të dashurisë. Kështu që presim me shumë kënaqësi në studio gazetarin Clinton Zeqiraj dhe partneren, partneren e tij Ekaterina Dubenik. Presim. Clinton dhe Ekaterina, mirë se erdhët. Sa të bukur Ekaterina, si je? Si dukesh? Clinton, ku që zi ti, flamuri, ku që zi? Pavarësisht se e kemi gruan nga Bielorusia, familja është ku që zi, me që po kushtoj unë i keni darë gjyra, dhe shikoj se ke lënë gjyrë tjetër. Gjyra ku që zi. Ju falenderoj që jeni këtu edhe ju uroj shumë, ju uroj shumë për propozimin, për letemi zyrtarizimin e kësaj lidhje, edhe pse ju ishit një çift që e kishit treguar me kohë dashurinë tuaj që ishte e fortë dhe e konsoliduar dhe që dukej që do të zgjasë goxha. Ku i kemi Unazën? Mund ta shohim pak tani si nga Unaza? Regjia, regjia një plan me një herë Unazën tani si sa. Nuk e di kur do të ja këtu. Ja, vaj aty. Sa e bukur, e gëzof, e gëzof. Faleminderit shumë. Edhe e qofshi gjithë jetën e bashkë, bashkë trashëgofshi edhe paçi vetëm ditë lumtura dhe të gëzuara. Harruam të sjellim llokumet Rudina, po herës tjetër. Herë tjetër ku jemi. Le të ulemi, le të ulemi. Le të ulemi dhe duke një kaq të bukur sot, të lumtur, më duket mua, gjithçka po shkon vaj, ashtu siç keni dashur ju të dy, edhe Ekaterina më duket, nuk e di se sa e ka ndryshuar kjo gjë lidhjen tuaj, sepse ju ishit bashkë, edhe duket sikur ato premtimet ja kishit bërë ndërkohë njëri tjetrit. Por edhe kjo moment, edhe ky moment, edhe momenti i propozimit duket se ka bukurinë e vet, është një moment surprizë që e bëri dhe Ekaterinën të emocionoi pafund. Unë dua të sjell fillimisht një insert se si ka ardhur historia e dashurisë çiftit në para publikut, para teleshikuesit. Kemi bërë një përmbledhje le të themi të historisë tuaj, një pjesë që ju keni treguar edhe në studio kur keni qenë herë tjetër. Le ta shohim dhe kthehemi në studio. Një histori dashurie e nisur në një ditë të nxehtë vere, por tashmë, pas më shumë se 4 vitesh, Clintoni dhe Ekaterina kanë sy vetëm për njëri tjetrin. Apartamenti që kjo qëndronte me vajza e tjera nga Bielorusia ishte afër supermarketit tim. Dhe kjo vinte çdo ditë blente në një gjë, se ishin afër, edhe unë sa e pash Rudina tash. Kjo është. She's the one. Ajo është e duhura. E si mund të ndodhte ndryshe, vajza me sy të shkruara nga Bielorusia nuk mund të mos i vijte zemrën Clintonit që në fillim. Diem shumë mirë, sepse mbi të gjitha është një njeri shumë pozitiv dhe më kupton shumë mirë, domethënë, edhe kjo gjë më ka bërë që unë të dashurohem atë dhe ta dua. Because Clinton has a big heart. Aha. And he's a handsome guy also. Është një djalë bukurosh, jo vetëm se ka një zemër të mirë, apo jo? Yes, shumë bukur, shumë bukur. Shumë bukur. Pas viteve të bashkëtesës, duket se ata kanë kuptuar se janë shpirtrat binjak të njëri tjetrit, por Clintoni i kishte të qarta ndjenjat e tij që në fillimet e lidhjes. Mon kur i merr vendime nuk i dihet asnjëri jetës, por që unë personalisht në gjën time dhe në zemrën time, normalisht që dua të jem me Katerinën. Dhe më në fund propozimi shumë pritur erdhi, pikërisht në vendin ku u njohën për herë të parë më 27 korrik, Clintoni u në gjunjë dhe kërkoi Ekaterinës një jetë me të për gjithmonë.
E tani çfarë mbetet, të presim me emocion dasmën e tyre. Sa shumë emocionuar. Po, edhe tani kur po e pa videon, prapë emocionuar, duke kështu si drizet në duart. Shumë i bukur. Ska që se të propozoj prapun. E ka aty tani edhe do ta ketë për jetë, sa mirë që tani xhirojnë gjërat edhe këto kujtime, le të ke mundësi ti rishikosh edhe ti rijetosh në një farë mënyrë. Është një kujtim shumë i bukur vërtet. Mendoj që kishte ardhur momenti pas 4 vitesh lidhje, ne u bëm 4 vite bashkë, kështu që thash besoj këtë verë është patjetër momenti që unë të marr një. Pra, duhet, po. Po, Clintoni e mbaj mend, sepse kur po e flas shumë kohë përpara edhe për pjesën propozimi, unë e tha doa një video shumë të bukur. Edhe e mbaj mend se edhe e bëre organizuar të gjithë në një mënyrë shumë. Madje atë natë, pra natën e propozimit përpara, përpara se të vinte mbrëmja që ne të shkonim në klub, isha zënë me Katrinën atë natë, pra po mundesha të kapesha si e si që në darkë pastaj ta lumtëroja dhe t'i vinde një surprizë, do me dhënë, t'i vinde diçka e papritur. Dhe në fakt ashtu duke të erdhi, pra ishte diçka e papritur për Katerinën, edhe pse ju jeni bashkë, kishit 4 vite lidhje, thash ishte një dashuri dhe një lidhje goxha e fortë e juaja, por kur vjen ky moment i propozimit të si, çfarë mendove në atë moment e Katerina? Do të thotë çfarë ndryshoi në atë moment nga një ditë përpara ku ishe me Clintonin, me atë që të thotë gjithmonë fjalë dashurie, pra nuk është se ndryshoi diçka në jetën tuaj. Çfarë kishte ndryshe ai moment? Pse u emocionove ti? Emocionove sepse përpara po e pash vetëm këtë pjesën propozimit në filmat ose kështu në video, edhe ti nuk mund të përjetosh këtë momentin për shembull me njerëz kur e shohësh kështu në krau si një kur e shikon nga jashtë. Po kur e ndjen vetë është një emocion shumë kur të e do normalisht këtë person çfarë bën këtë propozim, edhe kur unë e mendova për në një sekond se është ndodhet me mua tani. Atje pastaj unë, nuk e di, fika fare, sepse nuk e emocionet. Por, si një ndryshim, nuk ndryshime është në mënyrë si qëfarë ndryshime... Ndryshoj në jetën tani? Jo, në jetën, në atë moment e ka të emocionet. Si më emocionove ai shumë, pra, se besoj, kur thuhet publikisht një deklaratë dashurie, ndoshta ajo bën edhe më emocionuese, apo jo? Po, nuk e mendova për këtë çfarë bërë. Nuk e prisja edhe nuk e prisja në këtë ditë. Unë e prisja këtë moment, po në këtë ditë nuk e prisja sepse Clintoni më zunë me mua gjithë ditën. Edhe unë ishte kështu si duke kuptuar çfarë ndodhet këtu, sepse ai e bën kështu si nuk bër asnjëherë këtë. Ka përshtypjen që ai ato ditë duhet të jetë zënë inkas, apo të ditën të vështirë që vetëm ajo gjë mos të shkonte në vendin ty. Madje më trego pak tani ti për planin, më trego pak për planin. Pas propozimit, domethënë pasi i dhashu nazën, u bashkuam, u puthëm, edhe në pas sa se më tha, në të vërtet tha, nuk e prisja fare dhe tani, që e mendoj tha, ma disë kisha për të ardhur fare asë në klap, tha, sepse u zurë ma të natë dhe doja në një moment tha, të thoja, shkoni juve se unë nuk po vi fare. I thash, jo se atërë do më prishe komplet, do më prishe komplet planin. Pra, do me thënë ti, më trego për tani ti, këtë historinë tënde, si u përgatit e ti për unë e kisha menduar në Korik, duke qënë se ne në Korik u njohëm, në vitin 2020, në verën e Koriku dhe vitin 2020, dhe mendova që ti propozoj në Korik, sepse i përkon dhe muaj që ne e minjohër, dhe këshu e kisha menduar, do me thënë, dhe këtë dëshirë kisha. Në fillim kisha planet të bëja diçka në afer detit, por pasaj mendova që afër detit është një gjë klishe që e kam bërë shumë njerëz, tash më mirë aty në publik, në sken, aq më tepër që ishte dhe Aurela Gaçe që e falenderoj shumë për bashkëpunimin. A pse mori pjesë dhe Aurela? Patjetër, kisha fol me Aurelën përpara, i kisha thënë çfarë dua të bëj dhe kishim lënë që në momentin që unë do këndoj këngën Seti Jetha, që është kënga jonë, domethënë e imja dhe Katerinës, si ne e përgjejmë shumë, në atë moment do ftoj Katerinën në skenë dhe ti do dalësh nga ana tjetër, domethënë është e bër plani komplet me stafin, me gjithë. Që gjithë shka dhe nërkohë, gjatë ditës e ti ta... Gjatë ditës ta shtë angacmoj qikë, të zihem, të këshu, që
të mërzitet në darkë, pasaj të lumturohet. Si ai dielli që del pas shiut. E vërtet. Pas shiut. Dhe në fakt realizove bukur dhe shkoj për mrekullisht. Dhe gjë shkoj ashtu siç ti e kishe parashikuar. Po, dhe në momentin që ula Rodina, në atë moment, nga që u emocionova, dhe plus dhe ovacionet e publikut nga ana tjetër, edhe po rria kështu me unazën e mikrofonin dhe arrova t'i thoja, do martohemi bashkë dhe vetëm. Nisa, ai pozicion flet vet, ai gest flet vet. Më thuaj diçka po për unazën? Për unazën e kam zgjedhur, vet, domethënë, më pëlqeu kjo unazë, e pash diku. Shkoje vetëm, ë, për ta kërkuar, ë? Po, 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 po. Apo me mamin? Patjetër. Patjetër, patjetër. I thoj, aha, ma, e bukur, ja vlen kjo? Edhe pasi 2-3 varianteve që pam, thaja, kjo ja vlen, mami, kjo dhe i shkoj fix Katerinës. E bukur si Katerina dhe unaza. Katerina, familia jote ndërkohë si e priti, më thuaj diçka, ke vajtur në Bielorusi pas këtij momenti? Pas këtij momenti në fakt nuk vajti akoma, por kur e tregon për familjen direkt. Ishte 3-4 orë natës, sepse ishte në klub. Dhe kur e çoj tregoj mesazhet, pastaj është natë normale dhe në Bielorusi është ora 5 mëngjesit. Dhe direkt mami, motra, gjushja e mori direkt mua në telefon, sepse nuk e beson, sepse kur ti për shembull jeton afër në një vend, është diçka ndryshme dhe njerëz po e shoh mërdhenje. Okej, po e shoh dhe në distanca, por është diçka ndryshme. Por mami ishte shumë e gazuar, dhe e lumtur, por babi është nuk është takon asnjëherë Clintoni. Sepse unë s'kam shkuar akoma në Bielorusi. Po, babin tim akoma. Por vjerin ti akoma. Do shkoj tani, do ja bëj ba me avionin, se ta kam treguar po bin tim e më të madhe. Do duam që kuqe zi, si që e veshur sot, ashtu të takon vjerin. Edhe babi tani... Vjerin e kam takuar, që të mi kuptoj. Babi tani akoma, po e pres me shumë, sepse ajo e i tha te e martuar, po nuk e prezentuar. Se kam bardhë në ngushë. Nuk e prezentuar. Na o martu gota, po se... Po mirë, mami ka ardhur e ka parë, ju jeni këtu në sy të publikut, a i besoj i shefë programe të uaja, se ju jeni për personazh publik, e Katerina ku është për personazh publik në Shqipëri, kështu që me siguri të ndjek edhe online, në të gjitha daljet e tua, si modele, në programe televizive, kështu që e ke gjetur veten mirë në Shqipëri, më duket mua, ndjesh mirë këtu. Po, tani jam e ndjen shumë mirë, sepse dhe mësove dhe Shqipë. Po, ato po përta gjatë kohës ju flisje, ke përparuar shumë në Shqipë. Ka përparuar shumë, sa që në njerë me ndoj, mos nuk është Bielorusë e parë. Po, sepse është mëson... Mos e shqiptare di. Pak a pak. E mëson shumë gushi, në fakt, ajo është mësusja në time, unë gjithmonë për gjithë jetën dhe i flasë si mëson Shqipë, sepse është pyetja e parë. Për njerë se kuptonë se jam e uaj, edhe e flasë kaq mirë Shqipë, edhe tha e mëson vjera. Ti këta jo merita, ti takojnë asaj meritat për këta. Mami dhe babi, faleminderit, ju duam shumë. Ju duam shumë. Edhe faleminderit që je mësojnëtore e parë shqipe për Katerin. Po, edhe në këtë video nuk kam parë si po flasun si, kur ishim në këtu, 2 vjet, ose është vjet për të këtë video që kemi që në Skype. Edhe jam të një... E, pe kontrastje. Po, shumë. Gogja, e vërtet. Dhe se vetëm e kontrast mund të ndryshosh. Dhe unë kam ndryshuar. Tani si, jam zbukuruar, apo jam... Se po më toshe që parë ke ndryshuar. Po ju të jemi shdo viti, vetëm më koma më e bukur. A, oke. Regull, Katerina, e për qefin. Tani, më thoni pak si janë planet tue pas këti momenti ka ishtu bukur të propozimit. Që quet në një farë mënyre dhe fejesa, apo jo? Se kam ndryshuar kotë dhe propozimi është gati i barazvlefshëm me fejesën. Përsa i përket të dasmës, keni filluar të bisedë? Unë kam menduar për dasmë, nuk është se kam diçka konkreta akoma ose një plan konkret. Sigurisht që dua dasmë, jam shumë tek dasmat tradicionale, vdes pas dasmave, madje rije dhe them kush do na martohet në një fis, sepse i kam shumë qef dasmat, por tani që erdhi momenti jon, kështu që mezi po e pres, besoj për një vit e gjysmë, do ja bëjmë
Bam. Do të bëni një dasëm të bukur. Jam e sigur që do të jetë shumë e bukur, apo jo? Sigurisht, sigurisht, sigurisht. Dhe ti, Klino, duke qenë pjesë e televizionit, pak showman në vetvete, ty të pëlqenë kjo, të bësh pak show, spektakl, e kene natyrën tënde. Kam përshtypjen që dhe në dasëm, kush e di ç'do mendosh, të realizosh aty. Aty pastaj do jesh shumë spektakl. Do të gjithë talentin tënd, do ta shkrish gjithë talentin tënd. Aty pastaj do jesh shumë spektakl të vërtet. I referohem videove në fakt që ju bëni vazhdimisht, videot fani, videot gazmore që realizoni, edhe që janë gjithmonë shumë të këndshme, me humor. Ne kemi përgatitur një kolazh me disa prej tyre dhe unë dua t'i sjellim tani. E ndjekim. Është i nxehtë i Afrika. Ej, ja bënë edhe që parë në plazh ashtu. Një, dy, Me këto që zjodhëm ne dhe që ju vazhdoni, realizoni, bukur. Më thoni pak, ëndra juaj për të pasur një familje, si është, do më thonë, si është një vetën tuaj pas 10 vitesh, të dy bashkë? Sigurisht, me fëmi, Katerina i do shumë fëmijët, edhe unë sigurisht, dhe kur bjetë në njërë, mua beti që themi, hëmë, sa fëmi do bëjmë, do më thonë, kur jemi në i ditë shu, 3-4, thotë kjo, dhe gushi, ma i që ke rezikshme. E, po, zonja Shegushe, apo jo, si mama e jote, si kanë ndjekur gjithë të moment, gjithë të historire, temi përgatitje të ndën për propozimin, më pas, kër i tregove, se ju jeni shumë të lidur, të jemi shumë të lidur, po dhe Katerina, duke jetuar të tre bashkë, keni një lidhje shumë të fortë. Ne jemi një familje, po, është të vërtet, dhe sigurisht dhe me babin, me vllajin, jemi gjithë, do me thënë, marim mendimin e njëri tjetërit, dhe sigurisht që e pritën shumë mirë, më thanë që vërtet ka ardhë momenti, dhe sigurisht ishim pro dhe mjafton që ne të dy të jemi të lumtur edhe çdo gjë pastaj është. Kështu që ajo ju vazhdoni ju mbështet apo jo gjatë kohës? Patjetër, patjetër. Ju mbështet, ju ndihmon, ju vazhdoni jetoni bashkë? Jo, unë jetoj këtu vetëm me Katerinën, vetëm se mami vjen ndonjëherë për shembull që vjen për pushime ose në një fundjavë. Ajo vazhdon është në Saranë. Në Saranë, po, po. Vjen në një fundjavë që realizojmë edhe këto videot e bukura. E qartë, ju pushimet si vjeti bot në Sarand? Kemi që në Sarand, duke qënë se ne kemi familia ime, kemi biznes dhe aty dhe shpin, edhe gjatë verës ne punojmë aty gjithë si familje, kemi një biznes tonin, familjar, edhe detyrojemi që gjdo verë, dhe me thonë, të jemi aty. Këshu që edhe pak pushime, edhe pak plazh, këshu në shkon vera gjithë mund. Edhe punë. Edhe punë. Edhe punë. Për shumë, qëfar bunë Katerina aty, në cilin roli caktoni ju në këto biznesin duaj? Parës bunë. Katerina, qëfar bunë? Sot të të mami? Të më ndimoj gjithmonë,
tek apartamentet, sepse ne kemi disa apartamente rutina që japim gjatë verës. Po, që më ndihmoj me apartamentet, pak me market. Çfarë thot gushi për mua, të gjithë unë bën, por ka ca herë kur unë si bëhet kështu si më bëhet, nuk bën. Je lodhur apo çfarë? Jo lodhur, si për ton. Por përgjithsi më ndihmoj edhe sepse jemi atje bashkë në ver për gjithmonë, ne më ndihmoj. Të ndihmoj. Normal që të ndihmoj, është speciale. Edhe Klendira e kënaqur për nuse që i ka rënë, mendoj unë, se është një nuse që i shkon shumë pas fijes, besoj, dhe për këtë arsye ju keni një marrëdhënie shumë të mirë. Po. Është vërtet ashtu. Je i kënaqur, besoj, jam shumë i kënaqur për marrëdhënien që ka Katerina me mamin tim, me babin tim, me vllajin, domethënë jo për t'i bërë qefin se jemi këtu edhe po ja them, po ajo e di shumë mirë. Sepse mendoj që në raporti mes nuses dhe vjerës ka shumë rëndësi në ditët e sotme, pasi çfarë nuk po dëgjojmë dhe është shumë mirë kur ka një komunikim çelësi, është komunikim i gjithçkaje dhe kur ka një mirëkuptim dhe mendoj që kështu duhet të jetë, domethënë. Mendoj që meriton të si nusja në këtë rast, si, sepse gjithmonë Chelsea i kësaj marrëdhënie mendoj që është ai që është në mes, djali. E vërtetë është, po mendoj dhe nusja dhe Vjera, e thënë në kontekstin, domethënë, të raportit të tyre, duhet t'i lëshojmë pak pe njëra tjetrës që madje aty shkojnë 100 vjet. E kanë të bënë sensin dashamirësinë për të gjetur mirëkuptimin gjatë gjithkohës. Kështu që ajo duhet të jetë shumë e lumtur, po në fakt se sa është, do t'na e thotë në këtë video dhe ka një mesazh për juve. Zoja Sheguse, ndjekim. Wow. Përshëndetje zemrat e mia. Jam mami. Po, mos u çuditni. Vetëm ti Clinton ti të bash surpriza. Mami ka një mesazh për ju të dy. Them mami, tash se Katerina është pjesë e familjes tonë, basta janë pak e ashpër, po të them që Clinton, mami është shumë krenare për ty, edhe për shoqen tënde që ti ke zgjedhur të jetosh jetën. Po të them që Katerina erdhi aq spontanisht në familjen tonë, me atë qetësinë e vet, me atë edukatën e vet, na bani gjithë për vete. Ju uroj një jetë lumtur, plot shëndet, plot dashuri, plot harmoni. Mami ju përqafon shumë dhe e dua shumë. Sa mesazh i bukur. Shumë i bukur, nuk e prisja. E falenderoj shumë për mesazhin që realizoj. Faleminderit shumë. Të dyve ju shoh pak të lotuar, jo vetëm ti Clinton, po edhe Katerina, të dy bashkë. Edhe mua, sepse gjithmonë pjesa familjes është gjithmonë vjen kështu si shumë emocionale për mua, edhe tani jam familja Clinton është pjesa familjen tim, edhe unë prek edhe unë. Aq po tepër ti duke i pasur njerëzit e tu pak larg, je edhe më i lidhur, besoj, me familjen e Clintonit dhe që është shumë normale të jetë kështu, pa diskutim. Mirë, disa pyetje kam unë edhe pse janë të shpejta, sepse nuk është se jemi në momentet e programit të fundit, po e mbyllim kaq bukur sot me juve. Karakteristika që ju pëlqen më shumë tek tjetri, do kryesore. E Katerina, çfarë pëlqen ti tek Clintonin? Pozitivitetin. Po kuptova. Mirësinë, pra, zemrën e mirë, po? Unë përqej qiltërsin, pozitivitetin dhe energjin që e karakterizon, do me dhëmë, të gjithë, komplet. Pjesa e trupit që pëlqen më shumë të Clinton, ti? S'kam bë palestrës dhe nga ku bë që palestrës. Ja, ta zjedhim, ta dëgjim qëfar du zjedha jo. Buzët busqeshjen, po ti Clinton? Sytë. Sytë e bukur të Katerinës, shumë bukur, mirë. Fjala që të thotë Clintoni më shpesh dhe që ty të pëlqen shumë të dëgjosh? Love, sepse aji ne kemi të bashk, shpikoj pak, like we call each other? Bube, të që kemi bashk, oke, kemi një shprej e tonë që i them një ditë bube. Do me thëmë ka lindë këshu vetës edhe... Ashtu gjithmonë asë njështë djetës si nisin, to është duke nga njërë ca fjallë dhe ngellin ashtu. Dhe ngellin ashtu, është e vërtet. Unë do me thëmë shpreja që ne përdojmë më shpesh është love, ndërsa Katerina mua më shkruan kur qatojmë ose kur jemi largë një tjetëri, bube, where are you, ose ku je? Por kur a i thotë Katerina, është dhe me thëmë a i është ose me nerva, ose ka një moment. Kjo është bube. Një fjallë që i thotë të gjitha, praktikisht është fjallë që i thotë të gjitha, e vërtet. I trisi njëri tjetrit me përkëdheli. Kënga ju e preferuar?
Se ti e Aurela Gaçës është super këngë. Kënga të cilës zgjodhët. Është teksti, po. Të cilës zgjodhët ta kishte edhe si sponsor, gjatë të propozimit apo jo, kënga juaj. Po sikur ta lëshonim ne këtu, a mund ta mbyllim këtë bisedë me një kërcim tuaj të bukur? Do ishte super. Kjo është kënga? E lëshojm pak nga pak dhe unë do doja. Disa kërcet, du një dansë. Shumë e bukur. Do e bëjmë një dansë, apo du t'alëm me këngën e Aurelës, se ti e. E kemi dhe një variant tjetër muzikor. Ta kemi një moment romantik në qift. Apo lutën grimi dhe ta kërcem dhe njërë Aurelën këtu edhe të përshëndetemi gjithashtu me publikon. Se ti e, se ti e. Për mua e veçantë, Katerina Broshën, të falenderoj shumë, juroj suksese, juroj edhe njerë, lumëturi në familje tuaja, në familjen tuaj tashmë të vogël që ju po kryoni dhe do të kryoni pak a pak, sa më të lumëtur, me shumë trashëgimtarë, si që keni dëshirë, edhe shumë suksese dhe në jetën profesionale. Presërisht në studio dhe më të mirat, falenderoj që ishtë të të mua, falenderoj. Të tashu miqë, dajmi këtu, falenderoj që në ndoj që të kemi nesër, kalofshë mirë.